Barilit i volej ka fituar 3-2 ndaj Tiranës në Farioti në finalen e 2 të play-offit në volejboll për femra, duke u dhequr 2-0 serinë e takimeve, dhe është vetëm një fitore larg titullit kampion. Pas 2 orësh dramaticitet dhe fal një përmbysje fantastike, skuadra e trajnerit Gura Bardhi arriti të mposhtë Bardhe Blut në fushën e kësaj të fundit. Takimi ishte shumë emocionues, me rivalitet dhe ritëm të lartë, me një Tiranë që luajti mirë në dy setet e para, i fitoi ato, por nuk arriti të bëjë hapin final. Barleti besoi më shumë te fitoria, përfitoi nga ulja e ritmit që Tirana i bëri lojës pas avantazhit, për të përmbysur shifrat dhe arritur një fitore të vështirë për të merituar. Seti i parë është një formalitet për Bardhe Blut, që luajnë thuajse të vetëm në fushë, ndërsa Barleti është inekzistent, gabon shumë dhe nuk arrin të rivalizoj. Tirana shkëputet vazhdimisht dhe fiton thellë 25-14 setin e parë, por kampionët e ngrejnë ndjeshëm nivelin në setin e dytë, edhe pse gjatë gjithë kohës janë në ndjekje të Tiranës, që shkëputet 8-5, 13-9, 19-16 dhe fiton 25-21, duke u treguar më konkrete në sulm dhe sakt në mbrojtje. Mjaft i bukur seti i tretë, madje shpesh dramatik, ku pas disa barazimesh është Barleti që ka frenat e lojës në dorë, shkëputet 18-13 dhe fiton 25-21, edhe pse Bardhe Blu të rikuperojnë disi. Me këto of pas triumfit në setin e tretë, Barleti Volley luan edhe në setin e katërt, të cilin e dominon totalisht nga fillimi në fund. Tirana dorëzohet shpejt, disa nga titularet ulen në stol dhe kampionet fitojnë thellë 25-16, duke barazuar në 2-2 setet, pasi u gjendën në disavantazh 0-2. Mjaft i ekuilibruar dhe seti i final, ku e rrëdhej Barleti 4-6 e herë Tirana 8-6, duke rritur dramaticitetin deri në pikën e fundit. Por është sërish Barleti që shkëputet, përfiton nga gabimet e Tiranës dhe fiton 15-13 setin final dhe krejt takimin 3-2. Fest për lojtarët e Barletit, legjitime, ndërsa Tirana protestoi për gjykimin. Te njëjtën Aslan Rusi luhet finalja e tretë e play-offit.